besoj të kë një loj e, e, qasje e, konstruktive ndaj mënyrës e, se si emigrantët duhet të jetojnë apo duhet të afrohen në Britaninë e madhe. E, e përmëndëm pak më herët, Bruna, që kemi të bëjmë e ndoshta ekspertin më të mirë të financave në Britaninë e madhe, sigurisht nga anë e partijës konservatore, po, laboristët do të akundështojnë këtë që unë them, por është tjetër gjë. Dhe a i do të marim masa në varsit të dimensionit ekonomik, të mënyrës se si e shikon a nevojën e brëndshme, si që për mëndi Petriti, për krah pune, ka nevoj për shofer, ka nevoj për punëtor, ka nevoj në ndërtim. Dhe të gjitha këto nevoja për të rigjallëruar, rigalvanizuar ekonomin e Britanisë së madhe, atëhere do tjetë ndoshta politikë qeveritare që të inkurajohen ardhjet e emigrantve nga vëndet të tjera. Të mos arrojmë që ndoshta shumë konservatore se Britania e madhe në mënyrën e trajtimit e emigrantve ka qënë Gjermania. Po, qëfar përndodhë? Gjermania po merë nga do të mundet uh jo vetëm krah të lirë pune, por edhe e, mjekët, edhe pa, infermierët, pra kuadro të pa? kualifikuar. Pa. Pra, unë gjykoj që në këtë trend europian dhe në këtë trend e, të e, mënyrës se si Rishi Sunak do të asho politikën, por politikën do të asho jo per se, por politikën gjithmonë në funksion të ekonomisë, se si duhet të reagoj ekonomia, dhe unë gjykoj që aji nuk do të lej as gjë pa bërë, që ekonomia britanike të filloj të lëvizë, dhe në rase ka nevoj për kra pune, në rase ka nevoj edhe për punëtor të kualifikuar, a i atere do të filloj të kërkoj në ato oaze ku ata e mendojnë që mund të gjenjë nuk duhet haruar fakti që e, për emigrantët shqiptarë, ata që ne i quajmë qunat e Londrës, por që janë qunat e shtëpisë së barit, e kanë kryuar një reputacion e, jo pozitiv. Por Britania nuk funksionon me konceptin e nacionaliteteve, okay. pra janë shqiptarë ata. E, si që janë ata, ka dhe qindra e mira shqiptarë të cilët i kanë hyrë ndjeshëm dhe thellë në të gjithë sistemin britanik, në të gjitha fushat e jetës, edhe profesor, edhe mjek, edhe Ta. menager të zotë, dhe si të tilë, ata nuk kanë para gjukime. Pra unë gjukoj që ashtu si qëra, propozimi i zonjës patel për t'i dërguar emigrantët në Ruanda, sëpse nuk e lejoj sistemi i drejtsis, unë besoj që do t'ket një qasje ndoshta më të zbutur për për dorë këtë fjallë.